Ky shtet ofron 30.000 euro për çiftet me 3 fëmijë. Qeveria hungareze u ofron çifteve të martuara një hua prej 30.000 eurosh, të cilët ata duhet i paguajnë nëse bëjnë 3 fëmijë. Parat janë në dispozicion përmes një skeme që nis në fillim të korrikut. Për më tepër, kredia mund të shpenzohet me çdo gjë që çifti dëshiron dhe pa interes. Po a ka ndonjë kleçk? Ashtu si shumë vende të tjera antare të BE-s, vendi po vuan nga një mungesë pune, ku punëtorët po largohen nga vendi në kërkim të pagave më të larta. Kryeministri Viktor Orban dhe partia e tij e krau të djathtë Fidesz duan të inkurajojnë rritjen e popullsisë nëpërmjet familjeve dhe jo emigracionit masiv. Nuk kemi nevojë për numra, po për fëmijë hungarez, u shpreh kryeministri i vendit. Ne duhet të kuptojmë se popujt evropian kanë ardhur në një udhë kryqësh historik. Ata që vendose në favor të imigracionit dhe emigrantve janë fakt duke krijuar vende me popullsi të përzier. Traditat historike të këtyre vendeve po përfundojnë dhe një botë e re po shpaloset. Ndërsa norma mesatare e lindshmërisë në BE është 1.59, Hungaria ka mbetur në 1.49 fëmijë për çift. Sipas Eurostat, kredia përbën një pjesë të planit të veprimit për mbrojtjen e familjes së Orbanit, një politikë me 7 pika, e cila kushton 4.8% të GDP-së së programeve për të mbështetur familjet dhe për të inkurajuar lindjen. Pikat të tjera në plan përfshin një program kredie për të mbështetur blerjen e një shtëpie, subvencionet për makina për familjet e mëdha dhe një përjashtim të përjetshëm nga tatimi mbi të ardhurat personale për gratë që kanë lindur të paktën 4 fëmijë.